Këshilli Bashkia Kidursit, i cili ka marrë projekt buxhetin e vitit 2015 nga administrata e bashkisë, ka nisur diskutimin e tij me grupet e interesit, një hap ky i domosdoshëm dhe i kërkuar nga licitacioni në fuqi që rregullon funksionimin e qeverisjes vendore. Për këtë vit Bashkia e Durrësit ka parashikuar një buxhet prej afro 1 miliard e 713 milion lekë. Pavarësisht pritshmërive dhe deklaratave për rritjen e transfertës nga buxheti i shtetit, buxheti i këtij viti i Bashkisë së Durrësit është më i vogël se sa buxheti i vitit kaluar. Ndërkohë në relacionin e paraqitur shihet qartë se realizimi faktik i buxhetit të vitit që kaloi ishte shumë i vogël se sa parashikimi. Në këtë mënyrë, administrata e Bashkisë së Durrësit nuk ka qenë në gjendje të mbledhë të ardhurat që vetë kishte parashikuar të mbledhte. Dhe përkundër kësaj, edhe këtë vit asgjë nuk ka ndryshuar në nivelin e të ardhurave të parashikuara. Këta element të rëndësishëm të buxhetit, të planifikimit të ardhurave dhe shpenzimeve dhe të punës së bashkisë për arktimin e taksave ishin pjesë e diskutimit me përfaqësues të komunitetit të biznesit dhe të shoqërisë civile. Vere disa gjëra që për mendimin tim nuk e di shkojnë dhe kam nevojë të bëj një 2-3 pyetje. E para njëherë që plani i këtij viti, planifikimi i këtij viti që është 1.260.000 milion, në krahasim me vitin e kaluar ka një farë ulje nga 260-253. Pse është kjo ulje? Qose e konceptojmë bashkinë si një institucion i cili garanton zhvillimin e jetës në qytet mbi bazën e të ardhur që realizon, pse është kjo ulje? Nuk e marr vesh. Një. E dyta, realizimi faktik është jashtëzakonisht poshtë në krahasim me planifikimin. Do të thotë shikosh vitin 2013 dhe 2014, faktik është shumë poshtë se sa 2012. Çfarë ka ndodhur në qytetin e Durrësit ose në këtë bashkinë e Durrësit që fakti është shumë poshtë. Dhe mbi bazën e këtij fakti kaq të ulët bëhet përsëri një planifikim goxha i lartë, i cili nuk më garanton që ky do të realizohet njëherë, edhe për 2015. Kjo është e dyta, nuk e di se mbi çfarë të dhënash është bazuar ky planifikim. Ka një data bazë të saktë të gjithë burimeve nga të cilët do të gjenerohen të ardhurat? Për vitin 2014, Bashkia e Durrësit i kishe planifikuar të ardhurat në nivelin e afro 1.2 miliard lekëve, ndërkohë që realizimi është vetëm 835 milion lekë. E me gjitha të bashkia edhe për këtë vit, të ardhurat i ka parashikuar në mbi 1.2 miliard lekë.